filloj me emrin e Allahut Madhreshëm, dhe përshëndesim i qojmë shumë të fala, shumë përshëndetje, për i kësaj sale më të mirë të njerëzimit Muhamedit Islam dhe gjithë profetët para tij, familjes së tij dhe gjithë muslimanëve dhe muslimanëve. Ju përshëndes juve, organizatorët, ambasadorin, kënaqësive që jeni pjesë e këtij paneli, kënaqësive që jeni në një iftar përbashkë me gjithë vëllezërit dhe motrat që sot secili prej tyre ka lënë diçka keq, ka familjeve, si më thënë, ka participuar në një iftar përbashkë, ku patëm rastin përveç ushqimit me shkëmbyrë dhe kurrë energji pozitive, buzëqeshje, muhabete kështu me radhë. Po trajtojmë një ritual jo trendant. Mendoj që po trajtojmë diçka të jashtëzakonshme, që në pikpamjen fetare Zoti i Madhreshëm e ka paraqur, pothuajse gjatë gjithë historisë njerëzimit, sa herë që Zoti ka shpall njerëzimit fe, gjithmonë pjesë e programit fetar ka qenë agjerimi. Pra, momentin që ne futemi në ritualin e agjerimit, në fakt i bëjmë vetë shumë nerë, sepse futemi në një projekt hynor, që është para për secilin besimtar, secilin që e sheh vetën dhe denjë i besu Zotit Zësisë. Sigurisht, pjesa që mbeti mu me trajtu është pjesa më e vështirë do rëzëmër, sepse e trajton pjesën e vetdijes. Çështjet të cilat mund të vërtetohen nëpërmjet shqisave ose nëpërmjet matjeve empirike shkencore janë më lehtë kapshme, ndërka që flasim për besimin, për vetdijen, për botën shpirtërore, flasim për një temë goxha proklamike. Mirë thonë të drejtën, nuk gaboj nëse guxoj me thonë që jo gjithë besimtarë kanë arrit agjerimin me ngrit nivel të vetdijes. Dhe unë mendoj që synimi i gjithë neve, veçanërisht teologëve bashkëkohor sot, është që agjerimin me ngrit prej nivelit të abstinimit në nivel agjerimi. Dhe kjo kishte qenë çështja e parë që po du me nda me juve. Kohëve të fundit, unë kam filluar në shpjegimet e mia me do dy terminologji. Abstenim dhe agjerim. Ndonse në kulturën fetare përdoren si sinonimin njëra tjetrës, që agjerimi kuptohet si abstenim, unë kam filluar me besu që jo. Abstenimi është dera, agjerimi është dhoma. Abstenimi është hyrje, agjerimi është shkallë, është gradë, është dereci, si themi në gjuhën fetare. Abstenimi është niveli i parë kur një njeri fillon me praktikë ushqimin pijet dhe i pjesë nacive, domethënë intime, për mu përgatit mu fut në një botë krejt tjetër, një dimenzion krejt tjetër. Ndonse ushqimi, pija dhe knatësit tjera fizike janë emrusi përbashkë i gjitha qenieve të gjalla, sepse ju vesh ne i gëzojmë këtu elemente themelore të jetës, ne këtu, domethënë, në një farë forme, jemi pjesë çdo qenie të gjallë. Mirë po, a dini që është interesant? Vetëm njeriu, nga gjitha qeniet e gjalla, ka aftësi nëpërmjet vullnetit dhe besimit të tij me i braktisë përkohësisht. Gjallësa të tjera mund t'i braktisin këto elemente themelore të jetës, po mund t'i braktisin kuptimin instinktiv. Edhe aja rusha borë atje, gjatë 6 muaj flanë, po e bën mënyrë instinktive, nuk e bën mënyrë të vullnetshme. Vetëm njeriu është qenie që arrin nëpërmjet besimit dhe vullnetit të tij t'i braktisë këto gjëra. Faktikisht, nëse ndojmë abstenimin prej agjerimit, abstenimin e shohim si braktisje, si stop, ndërka agjerimin e shohim si veprim. Për ata, veri dhe diçka interesante. Agjerimi nuk është vetëm abstenim ose veç në atë kuptim braktisje e ushqimit e pijeve. Agjerimi shoshnohet me namaz, shoshnohet me Kur'an, shoshnohet me biseda të këndshme, sepse krejt këto elemente tjera i ndihmojnë pastaj agjerimin me shku më ngrit në shkallët e vetdijes. Duke qenë se libri jon i shenjtë
nuk e definon njeriu vetëm si një qenie në kuptimin biologjik, si një qenie instinktive biologjike, por patjetër e definon si një qenie në dimension moral dhe shpirtëror. Agjerimi ka një element, ka një ndikim shumë të rëndësishëm të njeriu. Cili është ai? Zoti thot në Kur'an, njeriu e kemi kriju qenie që ka një farë dualiteti brenda organizmit tij. Thot, ka shpëtu ai që e pastron egon e tij dhe është shkatru ai që e njollos ose e përdhos brendësinë e tij. Kurani na tregon që brenda njeriu janë dy fusha, janë dy pole, janë dy prirje që ekzistojnë paralel të njeriu. Këto dy pole ka secili njeriu. Por vullneti i tij, besimi i tij, edukimi brenda familjes, edukimi brenda shoqërisë i ndihmojnë njeriu me favorizu njërin ose tjetrën. Në këtë kontekst, agjerimi është një ritual që i ndihmon njeriu në mos të madhe me determinu ose me i dhënë përparësi prirjes së mirë. Edhe a kemi drejt, nuk don shumë mend që kjo temë, sepse pothuajse në gjithë botën muslimane, njerëzit gjatë Ramazanit anojnë ka ana pozitive. Ka fjalë të mira, bisedat e mira, dhuratat, sadak, toleranca, buzëqeshja, gjitha me radhë. Dhe ne në një farë forme, qartazi e shohim gjatë në gjinimit, që njeriu në një farë forme ka anu maksimalisht ka pjesa e së mirës. Problemi mbetet vetëm te ideja se a është kjo përkohësisht vetëm gjatë në gjinimit, apo kjo mund të shndrohet në kulturë dhe njeriu ta përcjell domethënë aspektin e orientimit ka mira. Kisha dashur thjesht me nënvizu çfarë fjalim. Muslimanët nuk guxojnë të nalen në abstenim, patjetër dhe duhet të kalojnë në agjerim. Ali Izetbegović ka një përkufizim brillant për këtë temë. Ai thotë kështu: agjerimi është përpjekja që trupin me udhëheq nëpërmjet vetdijes, dhe jo trupi me udhëheq vetdijen, vetdia me udhëheq trupin, shpirti me udhëheq trupin, me qenie ma shpirtnore, ma të vetdijshme, për çdo gjë që është e mirë në këtë botë. Sepse në realitetin modern sot, kryesisht instinktet na determinojnë sot edhe vetdije, një pjesë të madhe të vetdijes tonë. Që kjo është, mendoj që i kishte ndihmuar shumë, si më thon, kualitetit të ritualit tonë. Për mos me hinë hake dhe kohës, kam ishte një dy qasje shumë shkurtë. Ekziston një problematik në ligjërimin fetar, që njerëzit kur i kryejnë ritualet, zakonisht pyesin për shpërblimin, por nuk pyesin për objektiven. Edhe unë kam drejt me shtru një pyetje. A ka nevojë Zoti për agjerimin tonë? Çka nëse të thamë në ty që Zoti s'ka nevojë për agjerimin tonë? Zoti është Ibn Arabiu në Futuhatin Mekkie thotë, Zoti është i pavarur nga krijesat. Zoti s'ka nevojë për asnjë ritual njeriu. Zoti madje nuk e synon ritualin tonë, Zoti na synon neve. Gabimi i jonë sot është që ne kemi kriju përshtypjen që nëpërmjet agjerimit të i bojmë Zotit mirë. Dhe ne çka kemi bërë? E kemi shkput ritualin prej objektives. Ne urgjentisht do të kthehemi te objektiva. Kur Zoti kërkon një urdhër, pse e bën Zoti çatë? Sepse ai ka një synim, ai ka një cil, ai ka një stacion ku do të çu besimtarit. Shini, pja u bini shembull. Mas 2-3 vite kena natën e Katrit. Një pjesë e madhe fetare ka me arë natën e Katrit me i marë sevapet. Jo mu liu me Zotin. Edhe kjo është paradoksale. Pse? Sepse nata e Katrit është nata që u lidh toka me qiellin. Është nata që ka zbrit libri i shenjtë. Libri i shenjtë simbolizon lidhjen shpirtërore të njeriut me Zotin. Dhe absurdi është kur ti vjen i kërkon sevapet pa realizuar lidhjen. Ti në fakt je ti me shkel objektivin. Për ata,
në paragrafin ku Zoti kërkon agjerimin, qartazi i zbulon 3 objektiva të gjinimit. Të bëheni të devotshëm, të jeni i rob falendërues dhe të jeni më të pjekur, më të vetëdijshëm. Prandaj, nëse arrim prej abstenimit me shku në agjerim, nëse arrim agjerimin me lidh me objektiv edhe fundit, nëse arrim me besu që agjerimi dhe Kurani janë projekti përbashkë, që asnjëri nuk realizon tjetrin pa u bashkë, atëherë domethënë rreziku është që agjerimin e lëm nivel të abstenimit, e lëm nivel të stomakut. Pa i mohu gjitha, benefitet që i sjell ky agjerim në nivelin shkencor. Por, nëse doni me fol në aspektin fetar, shpirtënor, agjerimi nuk guxon munat vetëm në aspektet fizike, sepse po nëpërmjet anës fizike i arrin benefitet fizike, por të fut në dimensionin tjetër, kur ti ke pas përjetime shpirtënore, kur ti ke pas vetdije për Zotin, kur ti kemi fillu me i vlerësu gjatë më objektivisht, sepse shihni detaj shumë filozofik që ka në gjinimi. Agjerimi është një lloj pauzë nga shumë elemente që i kemi ditore. Çfarë do të thonë pauzë? Pse bëjnë njerëzit pauzën? Se njerëzit ka punë, ka një rutinë edhe e bën një pauzë. Rutinë, pauzë. Çka bëjnë njerëzit në pauzë? Njerëzit në pauzë kanë vakt me meditu, kanë vakt me pushu. Agjerimi është një moment pauze që i jep njeriu hapësirë mu marrë me vetveten, edhe i jep njeriu hapësirë mu kthy te vetdia e tij. Zoti gjithka që jenë afer, ka mungu vetdia jo në akceptu Zotin. Xhelaluddin Rumi e ka një thonjë brillante. Ka thonë, ne mendojshim që ai na sheh pe jashtë, por ai në fakt na sheh pe mbrana. Ai ishte aty, ai ishte mbrana në kuptimin e vetdijes, por ne kishim mungesë vetdijes me kuptu atë. Prandaj, me qito 3 qasje, si më thonë, kisha shpresu që nëpërmjet duke dalu abstenimin me agjerimin, duke ndërlidh agjerimin me objektivat, dhe duke ndërlidh Kuranin me agjerimin, mendoj se kena me arrit me ngrit agjerimin në nivel tjetër shpirtënor, në një përjetim krejt ndryshe nga ai vetëm fizik. Faleminderit shumë, Zoti ju shpëlbeft. Inshallah ta